Sekretari Ovalas Dega në Prizren Isa Berisha njofton se nesër më 10 korejkë 2024 në ora 10 do të bëjmë homazhe në varezat e dëshmorëve në Landovic për të përkujtuar dy dëshmorët e kombit Ylber dhe Albrim Fanaj, të cilët ran heroikisht në kufirin shqiptar o shqiptar derisa ishen për bartjen armatimit për lirin e Kosovës. Qysh në lëvizjet e para të UQK-s, Fanajt ura dhejtër me njëherë të gjithë në ushtrinë shqirimtare të Kosovës duke marë pjesë në luftën për liri. Albrim Fanaj u lind më 13 gosht të vitit 1987 në fshatin Vërmis. Shkollimin fillor e kreu në shkollën e fshatit Vërmis Heronjët e Lumës. Shkollën e mesme vazhdoj në Prizren e Luciano Motroni, derisa në drejtim të stomatologjis. Ndërko kishtë ndërprej shkollimi dhe filloj të interesoj për radhitjet e ti në UQK. Në lëvizjet e para të UQK-s bashk me djemët më të mirë të fshatit rështohen në UQK dhe marin për detyr furnizimin me armë për UQK-n. 26 vite më parë bien për të mos së vdekur kur. Ylberi shkollën fillore e kareu në Vërmis në shkollën Heronjët e Lumnos dhe shkollimin e mesëm e vazhdoj aty. Bashk me djemët më të mirë të fshatit rështohen në UQK dhe marin për detyr furnizimin me armë. Atje furnizohen me armë të komandantit Rushdi Saramati. Më 10 korek të vitit 1998 duke u kthyer për në Kosovë bien në pritën e vendit të quajtur Koretenik të Pashtrikut. Veprën e këtyre dëshmorëve do të mbetet udhërafim për brizat që vijnë.